bësh në mëngjes dhe harron gjithmonë të bësh? E kam shumë programuar, nuk harron asgjë. Nuk harron asgjë. Është programim i përditshëm. Të thyesh rekorde për ty është? Të sfidoj veten, të sfidoj veten duke thyer rekorde. Ka më të mirë se unë, por si unë asnjëherë. Sa qëndron te ty kjo shprehje? Por si unë, wow, kurse e di gjithmonë, kurse di, do të thonë një pjesë ka shpejt, më duhet të reflektoj në fakt. Jo, nuk di ti përgjigjem. Jo, ajo që më pëlqen Luiza është modestia jote, do me thënë, më fale dashur, je pak kampione, dhe je gjithkohës e thjesht, jo kjo shpreje një sekundë se nuk jam gati. Mirë, komplimentet e mia. Sa e ndjeshme është Luiza Gega? Jam shumë në situatet caktuara, kur më preket diçka që, le temi, diçka e pa drejt, jam shumë e prekshme kundër pa drejtësive. Si vepron në këto raste? Si vepron në këto raste? Është, jo, për fat keq është diçka që nuk e dua, por që shpërthejnë lot, kur dikush më prek në një diçka që unë, qoftë nuk e kam bërë, apo... E ke menduar ndo njerë të alësh këtë sport? Po, e kam menduar në momentin që unë nuk do të letëthemi kam arritur maksimumin, pra nuk do të thyej më rekorde, nuk do të thyej më rekordet e mija, sigurisht që do të tërhiqem, sepse do mendoj që aty ka qenë maksimumi ime dhe ka shkisha për dhënë. Nëse nuk do mereshe me sport, ku do e shikonim Luiza Gega në një opcion të dytë? Kam 20 vite që bëj këtë dhe nuk e kam menduar se çfarë do të bëja tjetër, sinqerisht, kam më shumë se gjysmën jetë. Si e nxjerrin natën Luiza Gega? Duke bërë vrap. Çfarë do sakrifikoje për karrierën? Kam sakrifikuar, mendoj, kam sakrifikuar ndoshta dhe rënien time duke mos bërë dot një jetë normale si gjithë shoqjet e mia, sepse duhet thjesht të stërvitesha dhe të marrë një regjim të hekurt për qënë këtu. Sa e dashuruar është Luiza Gega? Jo, jam e dashuruar për momentin me këtë që bëj, nuk është se kam në një... Ne do bëjmë pyetje si shqiptarë tani, je në një lidhje po apo jo? Ja, nuk jam në një lidhje aktualisht. Kur do të shohim Luiza Gegën me fustan të bardhë njerës? Jam kurioze se 100% do kesh atletet e vrapit me vete. Nuk e di, kur ti vi koha, nuk është se mendoj, nuk është se jam, do më thënë, në kërkim të slajnë, që pëse vjenë, kur të vi, thjesht gjërat, mendoj që ndodhin momentin e duhur, por që për momentin jam fokus të kjo dhe më përmbusht, më pëlqen jeta me emocione, me adrenaline dhe më plotson kjo që bëj për momentin.